Mirëdita, mi të mi të YouTube-it. Sot do të prezentoj një model. Është një model i vjetëm, se kur qikoni në një njollë kështu, është një model i vjetër të cilën këtë e ka punuar gjyshja ime, të cilën dhe i kështë e ruajtur në sunduk. Ky modeli është bërë me kuadrata, edhe është një struktur në mesë. Nusja që rinte me gjyshe, nusja e dajës, thot që është punuar 60 vjetë për para. Por ajo nuk ishe ku ta prezentonte dhe po e prezentoju në kanalin tim. Kush është interesuar se si bëhet kjo modeli, unë ja o shpjegoj. Po shikoni një njolla atës, është shumë e vjetër, 60 vjeçare. Unë ju falenderoj për pëlqime dhe komente që bëni në kanalin tim, por jam vonuar pak me video, sepse ka qënë dhe vit i ri, ju uroj dhe gëzuar një vit të mbarë, për të gjithë shikuesit e mi të kanalit. Miru dëgjofshim në videot e tjera.